Komisioni Europian ka publikuar hartën e investimeve strategjike dhe projekteve në Ballkanin Perëndimor, ku parashikon plot 21 projekte me vlerë totale 3.2 miliard euro, nga të cilat 3 investime do të shtrihen në vendin tonë. Në projektin e quajtur Korridori Mesdheut, janë aprovuar 2 investime, bypassi Tiranës dhe linja hekurudhore Vor-Hani-Hotit. Bypassi Tiranës do të ketë një shtrirje prej 21.5 kilometrash dhe do të lidh autostrada Tiran-Durrës dhe Tiran-Elbasan. Në raportin e Komisionit Europian, thuhet se ky projekt synon të kanalizojë trafikun lart kryeqytetit dhe të krijojë një sistem transporti më efikas, të integruar në bërthamën rrugore rajonale dhe europiane. Bypassi Tiranës është pjesë e autostradës Adriatico-Joniane, e cilësuar edhe si autostrada blu, e cila do të krijojë një urlise nga Trieste në Itali në Greqi dhe do të degëzohet në Sloveni, Kroaci, Maltëzi dhe Shqipëri. Projekti Vor-Hani-Hotit do të rehabilitojë 120 kilometra të linjës hekurudhore dhe 12 stacione hekurudhore, duke përfshirë sinjalizim të ri dhe përmirësim të sigurisë nga Vora deri në kufi me Malin e Zi. Projekti i tretë në Shqipëri është ndërtimi i termocentralit diellor fotovoltaik lëndrues të Vau të Dejës. Ky investim për energji të rinovueshme do të instalojë një termocentral diellor fotovoltaik lëndrues në Vaun e Dejës. Ky projekt do të jetë termocentrali i parë hibrid lëndrues diellor në rajon, për një hidrocentral të madhësisë mesme dhe do të aplikoj për herë të parë teknologjin Pure Floats në Ballkanin Perëndimor.